Kosoresh, siç që keni parë pra qeveria e Kosovës, nëpërmjet dikasterit të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, në një farë forme nxjorrën një vendim për pozullimin e certifikatës së biznesit të Klan Kosova, SHPK. Ndërkohë që kjo nga shumë njerëz, nga shumë reagime, nga shumë institucione si vendore, po ashtu edhe ndërkombëtare, nga shumë organizata u tha se ishte një tentim për të mbyllur Klan Kosovën. Se shihni ju nga këndvështrimi juaj këtë? Po, gjithsesi edhe unë jam e pajtimit me vlerësimet që janë bërë nga organizatat ndërkombëtare dhe vendore, se mënyra e sjelljes së vendimit të qeverisë për pezullimin e lejes së biznesit të Klan Kosovës vënë dyshim, do të thotë synimin e qeverisë për këtë vendim dhe sugjeron se aty ka të mundësi të ketë, do të thotë, të ketë qenë një vendim politik. Ajo që është parë, do të thënë se në mënyra procedurale ne mund të presim se Komisioni i Pavarur të Mediave duhet ta ketë shqyrtuar rastin paraprakisht para se të merret një vendim të tillë, mirë po mënyra e përshpirtuar se si është bërë nga ana e qeverisë tregon se, do të thënë, kjo është bërë në një mënyrë jo ashtu siç e presim, mirë po për fat kjo çështje është ngritur nga organet e ndryshme dhe sot kemi parë edhe Komisionin e Pavarur të Mediave që ka shikuar edhe një herë procedurat dhe ka dhënë rastin Klan Kosovës që të sqaroj situatën. Mirë po, mendoj se kjo situatë është mundur të parandalohet nëse qëllimi apo synimi i qeverisë ka qenë që të zbardhë çështja në fjalë. Pra, edhe ju po konstatoni që kjo është ndërhyrje një faforme direkte në media ose tentim për t'i kontrolluar ato? Po gjithsesi, do me thënë, çështja është se di kemi një komision të pavarur të medjave, i cili është me, si pas kornisave ligjore, ka të drejt, ka, do me thënë, është i paraparë që t'i shqyrtoj çështjet e lejes të punët e transmetuese publik dhe private në Kosovë. Pra ndaj, do me thënë, gjdo gjendë, gjdo parërgullësi që transmetuesit mund të kenë, duhet të shqyrtohet nga ky organ, pikë se pari dhe mandatin ngritet, bazë të rekomendive, me ashtu si që janë bërë edhe sot, të ngritet në nivellet më të larta nëse, do me thënë, parashijet se janë bërë shkeljet e para para. Mirë po, këtu, si shtashtë edhe me herët, procedura ka qenë pak si mrapshta, themi ashtu, dhe më thënë është marë vendimi para se të shqyrtohet çështja, para se të analizohet nga një komision që është me koniza ligjore i para partë të bërë këtë detyrë. Por zonja Cama, çfar mesazhi për cilë një qeveri e cila tenton të mbyllë media, duke shtuar këtu edhe faktin që shumë zyrtarë cilë janë në pushtet e aktivist të subjekt